Policët mendojnë edhe për fëmijët e mbyllur në shtëpi, ja se çfarë bëjnë për t'i argëtuar ata. Në shumë vende të botës po aplikojnë masa të forta për të mbyllur njerëzit në shtëpi për të ndaluar përhapjen e koronavirusit. Një grup policësh të trafikut në Andorra kanë menduar një formë të pazakont për të argëtuar fëmijët. Në rrugët e qytetit, policët vendosin që të vallëzojnë nën tinguj të këngës për fëmijë një baby shark e cila pëlqehet shumë. Me këtë veprim, ata donin të falenderonin fëmijët që po qëndrojnë të mbyllur në shtëpi dhe prindrit e tyre për durimin që po e tregojnë në këtë kohë të vështira.